dua t'ju them së pari, që Partia Demokratike është gati të votoj me konsensus reformën në drejtësi. Dje, palët kanë arritur një marveshje për draftin kushtetues. Kur kjo marveshje po shkruhe dhe po bëj gati për firmë, ka ndodhur gjë e më absurde e prishjes së marveshjes së rënë dakord me një qëllim për të shmangur konsensusin në parlament. Dy çështje të raportuara që kanë bënë me rolin, mënyrën se si misioni ndërkombëtar do të ushtrojë detyrat e tij dhe formulën e raportuar për legjitimimin e misionit ndërkombëtar u ran dakord dhe ndërkohë që kjo marrëveshje po shkruaj u prishin. Kjo është një përpjekje ogurzez. Është një përpjekje ogurzez për të shkatruar konsensusin dhe është në frymën e deklaratës së Edi Ramës pasi ne ram dakord në godinën e kuvendit të Shqipërisë për negociatat, ai e shpalli në pallatin e brigadave agjendën ogurzez për të mos pranuar, për të mos lejuar Partinë Demokratike që të bashkojë votat një projekt konsensual. Sot s'pari duhet falenderoj kryetarin e kuvendit për rolin jashtëzakonisht konstruktiv që ka luajtur në këto orë vendimtare për vendin. Përmes insistimit të tij për konsensus kanë dalë qartë petët e lakrorit se kush e don dhe kush nuk e don konsensusin, kush kanë plan dhe dëshirë votimin e reformës me konsensus dhe kush dëshiron atë, kush dëshiron ta sabotojë atë për të instaluar në vend një qeveri të drogës dhe të elementëve kriminal. Por sot duhet ju them shqiptarëve, Partia Demokratike i ka votat gati për të votuar të entën në korrik, 21 korrik në parim draftin kushtetues dhe pas raportimit për 7 ligjet nën për nën dhe të gjithë paketën. Dy çështjet, të cilat u rikthyen tryezën e negociatave pasi ishte rënë dakord, në qoftë se nuk zgjidhen sot, i kam bërë thirrje kryetarit të kuvendit që bashkarisht ta zgjidhin këto në Bruksel për të shpartalluar kështu komplotin e Edi Ramës kundër reformës drejtësi, të Edi Ramës, të klaneve të drogës dhe të çdo klienti të këtij komploti me pasaportë shqiptare apo pasaportë huaj. Detajet e tjera për atë çfarë ka ndodhur dje, do t'i keni detajet e tjera do t'i keni sot në orën 13:30, jeni të ftuar një bashkëbisedim live të gjithë gazetarët dhe kushdo nga analistët në Partinë Demokratike. Ju faleminderit.